Prokurorinë dhe organet e tjera legjislatuese në këtë luftë që policia nuk mund ta bëjë vetme për sa i përket hetimeve të thelluara, por dhe goditjes së këtyre elementeve. Bashkëpunimi mes policisë dhe organeve tjera legjislatuese, specifikisht me prokurorinë, ka njohur një përmirësim të jashtëzakonshëm, sidomos krijimi i strukturës arkitektura e re e sistemit të drejtësisë, krijimi i prokurorisë posaçme. Ka bërë që niveli i bashkëpunimit midis policisë shtetit dhe prokurorisë ndërsi dhe asaj të prokurorisë posaçme në veçanti të njohë rritje të madhe dhe prapa ti bashkëpunimi që ndrojnë edhe disa nga sukseset kryesore që janë arritur në periudhën kur sinë flasim. Faleminderit. Faleminderit. Sa po përfunduam një takim që lidhet me analizën që po bëjmë në përfundim të angazhimit policisë në Shkodër kundër tentativave për kultivim të kanabisit. Konstatojmë me kënaqësi që puna e bërë gjatë këtij viti për të goditur çdo tentativë kundër kanabisit në qarkun e Shkodrës ka dhënë rezultate shumë të mira, ashtu si në gjithë Shqipërinë dhe Shkodër është goditur fort në të gjitha skajet, sepse tashmë kanabisi ka mbritur në skajet më të larta të territorit të vendit, si në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë, në parcela të vogla, tentativa të shkutura, por gjithsesi angazhimi ynë është për ta goditur në vijushmëri dhe analiza sot më nuk ishte thjesht analiza e vitit 2020, por ishte edhe fillimi i operacionit për vitin 2021, operacion i cili do të synojë ta konsolidojë më tej suksesin e arritur dhe ta zhvojë përfundimisht kanabisin nga historia e angazhimeve tona. Zoti Ministër, në një mbledhje në muajin maj keni thënë që nëse evidentohen parcela me kanabis në Shkodër apo në të gjithë Shqipërinë, të parët të cilët do të merren masa do të jenë drejtues të policisë. Në Shkodër janë evidentuar vazhdimisht, madje kemi pasur edhe dy vrasje të bëra për shkak të kultivimit të lëndëve narkotike. Janë marrë masa siç keni thënë? Sigurisht që masat merren atëherë kur konstatimi bëhet pa konstatimi bëhet dhe konstatohet njëkohësisht që drejtuesit janë jashtë djenisë. Në qoftë se konstatimet dhe goditjet bëhen nga vetë strukturat, atëherë nuk ka vend për goditje, sepse ne nuk mund godasim një drejtues i cili godet fenomenin e kanabisit. Kur kemi patur konstatime nga lartë, pra kur drejtoria qendrore ka arritur të konstatojë gjëra që në nivelin vendor nuk kanë qenë të njohura, atëherë ka pas masa edhe për drejtues të strukturave vendore, besoj ju keni djeni për të edhe për në qarkun e Shkodrës. Si verifikohet që nuk kanë patur djeni? Si mund të verifikohet që drejtues të policisë nuk e njohin territorin plan për plan duke patur parasysh? Në qoftë se konstatimi bëhet nga lart, pra në qoftë se strukturat veprore gjejnë bim narkotike në territor të panjohur nga strukturat vendore, atëherë strukturat vendore mbajnë përgjegjësi për këtë. Dhe kjo është aplikuar dhe do të aplikohet në të gjithë vendin, edhe në vijim. A kemi ndonjë person të ndëshkuar? Ka patur. A janë të frikshme paratë e krimit që mund përdoren fushat zgjedhore? Ishin dy njëkohësisht dhe sari ka pas njërin. Urdhën. Okej, a janë të frikshme? Nuk është folur me shifra, nuk ka patur një pasqyrë të sipërfaqeve. Ka patur shifra, ka patur shifra dhe ne publikojmë po të referohen në faqet zyrtare të Ministrisë së Brendshme, i shihni shifrat në mënyrë ritmike, periodike, për arsye se ne nuk kemi asgjë për fshehur. Si vjet ka patur në nivelet të përgjithshëm territori i Shqipërisë ka patur dy gjëra që vlen për vëmendjen tuaj. E para ka patur një intensitet të lartë të kontrollit për arsye se policia ka patur më shumë kapacitete në dispozicion për të kontrolluar territorin, ka patur më shumë mjete, një logjistik shumë të madhe, ka patur më shumë orë fluturimi nga misionet e monitorimit ajror, qoftë tuaja, qoftë të vendit, ka patur më shumë një flotë madhe dronësh në përdorim, pra ka patur shumë kapacitete dhe shumë angazhim. E përrjedhoi si vjet janë gjetur dhe azhësuar më shumë bim narkotike se sa vitin që shkoi. Kjo nuk do të thotë që si vjet është kultivuar më shumë, po si vjet është goditur më shumë. Pse? Sepse ne shohim një tregus tjetër që e provokon këtë. Se pyetja shtrohet, a ka më shumë kanabis në treg si vjet nga një vit më parë? Ne themi jo, për arsye se destinacionet e kanabisit me origjinë nga Shqipëria, që janë Italia, Greqia, dhe Malizi kanë provuar se në vitin 2020 sasia e sekuestruar në këto vende është shumë herë më ulët se sasia e sekuestruar në vitin 2019, nuk po flas për vitet më parshme. Pra si vjet po them për të dhënë një shembull, në Itali janë sekuestruar deri tani vetëm 911 kg kanabis nga Shqipëria, ndërkohë që në këtë vend në vitet e shkuara janë kapur tonelata e tonelata të tëra. Do thotë
që prodhimi ka rënë në mënyrë të ndjeshme dhe një tregus tjetër që provon këtë është edhe çmimi i kësaj lëndë narkotike në tregun e zi, i cili ka arritur në nivele stratosferike krahasuar me historinë. Ju e dini shprehjen e famshme që sa më shumë që korret, aq më shumë mbillet. A janë të frikshme parat e krimit e drogës që mund të përdoren nga element kriminal në fushat elektorale? Kjo shprehje nuk e di se nga vjen. Se kam dëgjuar këtë shprehje, sa më shumë korret, sa më shumë mbillet, më shumë korret. Është e famshme zoti ministër. Nëse unë nuk e di. Megjithatë do të them, a janë frikshme parat e drogës që mund të përdoren në fushat elektorale? Unë nuk mund të nuk shoh ndonjë lidhje këtu, nuk shoh ndonjë lidhje. E para është duhet të mbajtur në konsiderat fakti që ne po angazhohemi shumë dhe duam që edhe këtë vit betejën me kanabisin ta përfundojmë përpara se vetë fushata elektorale të fillojë. Domthonjë që të shterrojmë çdo përpjekje, çdo tentativë për të pasur interferenca të elementëve kriminale në këtë fushë. Angazhimi ynë është i madh, unë mund t'ju garantoj që kjo fund do të ketë sukses pa diskutueshëm, siç ka patur edhe në këtë vitet që kaluan. Zoti ministri di çka të fundit, ka qenë në lartësi. Daniela Planmir. Ne mama. Ali bi offer. Bu